lart. Ja, duke aty lberi tani e keni. Me pamje më të qartë. Po frym goxha herë këtu në Tiranë. Në këto momente. A, po bje shi pak. Ka dalë, sa po ka dalë lberi, beso e shikoni këtu para. Kush e shikon? Lart në dajt, po bje dëbor. Ja, e keni lberin për balë, kush e shikon të komentoj. Nëndë gradë temperatura. Me këto temperatura ndoshta mund të bje edhe këtu. Isabela se din si kur të bjente edhe në Tira. Apo bje shi e shi po bje në Tira. Shi dhe ka dalë ulberi. E keni aty të shtylla e tensionit duke të ulberi. Ani mund të bëhet më i dukshëm se do lidhe djeli. 38 veta online, vetëm një njerina ka bërë like. Vazhdojnë nga supportoni me like. E keni majtas poshtë, është ai gishti për pjetë. Sa më shumë lajt ketë, aji më shumë shpërndajat. Të binte edhe në Tiranë borë. Do bëjmë i kërkes ma se bje. Vazhdojnë një javë herën 2 like. Vazhdojnë nga supportoni me like. Do futemi tani në bulevardin e ri. Semafori. Tani do të themi këtë. E nisë transmetimin live me daljen e Ilberit. Tu jemi në bulevard. Koha shumë e vrentu, koha është e mbyllur komplet. Tani në këtë pjesë tu është hapur. Ka dalë edhe pak dielli. Si që shifni. Kurse pjesën e dajtit është komplet e mbyllur. E nxirë. Po bje të borë në dajtë. 35 veta online, vetëm 3 veta na kanë supportuar me like. Respekte. Ja dhe qeli, në një pjesë që është hapur, ka dalë djeli. Përshëndetje, Drenica, mirë se erdhe. Kemi drejt për drejt nga bulevardi i ri në Tiranë. Shumë plot me makina, shumë gjë keqe. Po se vetëm me makina mund të vizhë Tiranë. Ato buzat i ketë të imbushur. Nuk s'ka trame me tra gjëra. Nuk ka lëvizje alternative. E normalisht, gjithsesi të lëvizim makinën e vetë. Vazhdojnë 35 veta, por like kemi vetëm na 3. Gjithë ju që keni ardhur tani, mund na bëni like. Majtas poshtë, pasi të hiqni X-in. Ca ursi, na përshëndetje, si e kalove. Përshëndesim nga Tirana. Ja dhe treni këtu.